perëndimore për fitimet maksimale për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, por dhe për mbar rajonin. Sot më shumë se kur, vendet tona, shoqëritë tona, njerëzit tanë ndajnë interesat përbashkëta e një vizion përbashkët për të ardhmen. Shqipëria do të vijojë të ndjekë me shumë vëmendje zhvillimet në Republikën e Maqedonisë së Veriut, sidomos në një vit zgjedhor si ky, ku pranverë do të mbahen zgjedhjet e ardhshme prezidenciale dhe parlamentare. Ne urojmë që ky proces të ecë mbarë, por mbi të gjitha urojmë që ky proces e rezultati i tij të mos sjellë asnjë ndryshim në përkushtimin ndaj perspektivës së përbashkët evropiane. Në këtë kontekst, dua të theksoj krenarinë tonë për rolin e jashtëzakonshëm që ka luajtur e vazhdon të luajë faktori shqiptar për stabilitetin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, për forcimin e lidhjeve mes vendeve tona, për të cilat ky faktor shqiptar ka shërbyer si udhëtitse, e mbi të gjitha për ruajtjen e orientimit euroatlantik të Maqedonisë së Veriut gjatë një rrugtimi që siç e thash ka qenë i vështirë e ka kërkuar sakrifica jo të lehta. Shqipëria ka mbështetur dhe do të vazhdojë të mbështesë angazhimin konstruktiv të subjekteve politike shqiptare dhe të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut në procesin politik dhe në përpjekjen për të konsoliduar sundimin e ligjit, demokracisë, kohezionin social dhe barazinë mes gjithë qytetarëve. Besoj që fakti që Maqedonia e Veriut, edhe pse përkohësisht do të ketë për herë të parë në historinë e saj një kryeministër shqiptar, është një tregues simbolik i progresit që ka bërë vendi juaj dhe kjo shoqëri, për çka unë dua të shpreh respektin e admirimin tim të gjithë qytetarëve. Ne mbështesim dhe inkurajojmë vazhdimin e përpjekjeve dhe arritjeve të Maqedonisë së Veriut për ndërtimin e një shoqërie funksionale, multietnike, të bazuar në zbatimin e plot marrëveshjes kornisorit dhe të gjithë gjuhëve. Ministri Osmani, i dashur bujar, knejtësia duhet përkthehet edhe në realizime dhe mendoj që dy vendet tona, dy qeverit tona, dy ministrit tona e vërtetojnë këtë ditë pas dite. Edhe njerë, falemderit për mikpritjen dhe ide të mira. Falemderit shumë. Dragi novinari, po velet e se është të prashanjo?